Shmimet e naftës gjatë sa inte së rikupëruan humbjet e sesionit e kaluar. Gjatë së mërkurës, Donald Trump shkaktoj fillimish një furtunë në tregje, por që për impaktit të par tregje duke se kanë lënë më njanë goditin e parë. Pas fitore së Trump, analistët u shprehen se bota është drejt një recesionit të thellë geopolitik. Pavarësi se impakti rezultoj i kufizuar në tregun e naftës, analistët shprehen se gjërat kanë dryshuar me zgjedhin e Trump dhe se priten periudat të gjata luhat shmërgje. Në qelit të sesionit të sotëm, nafta brend të Londrës kuotohi pra 26.89 dolarve për fuqi, ndërsa jo bruto Amerikane pra 25.60 dolarve për fuqi. Dy vend shmarë këtë kërësor janë rritur me mbi 1% gjatë sesionit të sotëm.